Vazhdojmë këtë blok me dy prej zërave që ju i dëgjoni më së shumti, por sigurisht që nuk e dini se edhe kush mund të jenë. Bëhet fjalë për zërat e Valës dhe Ipkos, ku numrat e tyre nuk kanë qasje, zërat e tyre flasin. Për më shumë nga të regon Fatos Dili, cili për herë të parë të jenë akullin në rubrikën High Tech dhe vjen si gazetari programit të mëngjesit. Pastaj të ftuar në studio e kemi Astrid Ismailin, artistin dhe një nga krijuesit e projektit Tushina Mon Amour, me cilën do flasim pikërisht më shumë rreth projektit dhe do të lexojmë edhe titujt kryesor, fare në fund për të parë se cilët janë titujt që kanë kushtuar faqet e para të gazetave tona të përditshme. E ftojmë Fatosin në studio. Si, mirë. Mirë, kjo është dalja jote e parë në programin e mëngjesit. Okej, urojmë të jetë mbarë, tërsa ke përgatitur një histori për dy zërat e Ipkos dhe Valës. Dy zërat që i dëgjojmë, Vala 900 apo Ipko, personin që keni kërkuar, nuk ka shanse në rrjet. Cila janë ato? Historia ka të bëjë me dy zona që njerëzit i kanë nicë disa vite, por nuk e kanë ditë kush fshehet pas këtyre zonave. Bëhet fjalë për zonën e telefonisë mobile Vala edhe Ipko. Shumë njerëz janë dalë prej vetës kur i kanë një që personi që po kërkojnë nuk ka qasë në rjetë, apo ma shumë si kredia aty në vërtë hargju, edhe kanë bëhet plet njerëz që edhe me folën e fjalë që nuk i takën, e tashma këto dy vajza që folin nuk kanë vend më ku më mshef, se i kena bëhet ditë në që kush jenë, kështë që... I kemi zbulu se kush jenë ato vajza dhe zoni tyre që nështë atë për shumë ka është janë bëllu një di që për vajzen me zërin e Ipkos, shumë kërë thëtë, o, vështë ta kësha pa njerë që është doke dhe vase ka një zohë shumë të mirë, ta të kërë një mundësit me pa. Zëri tyre është i njohur nga të gjithë. Shumë kush njerohet kur dëgjon fjalitë që thonë se personi që po kërkojnë nuk ka qasje në rjetë apo që kredia e tyre është harxhuar. E disa prej tyre kanë kurreshtin që t'i njohin nga afër se kush fshihet pas këtyre zërave. Ka raste, ka raste kur edhe më meriton, a vëndë se zakonisht njëri është diçka përbut, e ndërhyn më njerë personi që kini ose diçka dhe t'i rriton, ashtu t'po nervoz për një moment, shprejsh pa kes, po kallja në është. Për bashkë kam pasë që jam një njohë të qikën, se ne kem kërështarë me ditë kushër, se e po një zonë shumë karakteristik, edhe që pasë që jeshtë një që gjithë duke. Ma sa të thëve që një është. Dinë që, dinë që gjithë një të dinë, e ta është kisho a që në njërë, momentarë. Trëndelina Bucoli është vajza që identifikon Ipkon të klientët e tyre. Puna e saj bën që shpesh ajo të ketë privilegje. Momentalisht nuk ka qasje në rjetë. I luteme, provani më vunë. Allo. Se gëm nalë, se gëm nalë që shkesh. Momentalisht nuk ka qasje në rjetë. I luteme, provani më vunë. Unë jam Trëndelina, që kërë zonës ju e njëni Nipua. Unë jam corporate voice ose zoni zyrtar i Ipkës. Me Ipkën jam qysh prej fillimit të funksionimit të Ipkës në Kosovë, të më thënë me telefoni mobile, edhe ma ne me krejt qysh është zhvillu edhe qysh ka përparu e kamri me qende i sëtë. Unë nuk lexoj për asë një kompani tjetër, asë një reklam tjetër, jëmë ekskluzivisht edhe të drejtat ekskluzive i ka Ipkë. Nga të shorat e ofendimet, gjatë këtyre viteve, saherë që zëri i saj dëgjoj, nuk ka shpëtuar as zëri telefonis mobile Valja. Para me ndëti, duhet me thirë dikën dhe të vinë shumë urgent. Edhe kur dela i zoni, nuk ka qasje në rjetë. Edhe bo shumë nervoz dhe mund me folë do fjallë qa... Edhe bashkë qa po se me ditë kushu qa njëri që... Mungë din që kemi thirë, ta një po qasje në rjetë. Unë jam e dona, ju Valja, po vajza që e dhënë zonit e Valja. Qështë është në tjërë motra dhe mundur me probu.
Numrin që keni thirrur momentalisht nuk ka qasje në rjet, ose mund të jetë i fikur. Ja, ja, sot është i fikur, veç bënëm një frotë. Edona Demaj është ajo që zëri i saj, dëgjohet tash e 6 vite në telefonat e secilit prej nesh. Numri që keni thirrur momentalisht nuk ka qasje në rjet, ose mund të jetë i fikur. Ky është mesazhi që lajmërohet tek Vala, kur personat e kanë telefonin e shkyqur nëse kur nuk ka qasje në rjet. Këtë mesazh e lexoj unë prej vitit 2007, unë jam Edona Demaj. Në kohën kur është incizu zoni, më thonë, unë kom qenë të punu si voice-over, që më thonë është një term që e përdorim na profesionalisht nga zetari, që është ledzuse e reklamave. Më thonë, në atë kohë jëmë bërë rreth 20 mesajet tila, cilat paraqiten kohë pas kohë tek klientat e Valës, varësisht prej problemeve që mundën me u shfaqë në linjë telefonike. Për shembull, kur nuk ka qasje, kur telefoni është i ndalun, apo probleme tjera të natyrës teknike. Tani më dy zërat që janë dëgjuar më së shumti që 13 vite nuk do të mund të fshehen pas telefonave mobil. A u imë si fatë asa jo? Isha pak, a dorë në letë e këna më stani. Në shkrimi më vogë në shënime, vazhdo me leximin e titujve kryesor për këtë mëngjes.